Thirr ajaroni ma që në Gjermani ish dol në penzi, e na thirr, na paska pas thirr një darkë. Erdha sone më thirri, po në të gjonja që atë të këqyre ti, bo hizmete, mos i gjithë, si vetëm ka shpia që asaj të. Gjyshë i ato për darë në atë lesht, që shto e që si thaj? Po, pra, se na me për tjetëve. Pa e, Thash, ani bre aslan po shkojmë, tha veç, t'i këm pru, tha dhe tesha të mija të mira, e dhe tha ah. këtu parfym, me qita, më vesh pak, tha, mos hajde me qëto tesha që je këtu, tha, a di s'ka kush të regati, e bili, i tha, veshu, loje, në që i vesh këto tesha dhe parfyme, Po hina. A, një boftë, po, a, një boftë. Po, po, ty dhe tesha të mira, si kur, kur në ko të rritë, të he, va, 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 eh, kur, po vesha, mo, tha e qita ata farë parfymi, Dola në barrën e më pret kastoni të dyrt. Ha, ërë është drejt ti, vesh, po. Vëp, më ka të rru për para. Ta shajli, ku, qa u bo, vëp, qa më jam, më gju, më më hangër. E të më parzua, të më bone helosh, më zëjmë tokëm. A është ranu qenja qa u bo, më një qysh qeni vetë? Po e losh, qeni jam vallu e s'bat faj se së më gjufti. Si është më zhu e losh me më po, gjithë rrëzim dhe shpija me çdo e veshë mothe me parfum së më gjufti. Ngojti, op! Mol menzi diku zërë të bërtitën zomë gjufti, e hajt iku po më boni ka qa heloqe ato fartesha she. Menzi taksi roti, thash, a? Një herë po vesh në po dalë, a? Edhe që atëherë, o më edhe taksi rot, po s'pat faj qeni se edhe vetë valloj, kur o këqyra në pasyre. Roti vetë nuk e në gjufta, krejt insan tjetër. Aj, bërë më lërë, vakia e zotit. E, Prej, me të ri, me të ri shkojnë këto sene. Tash i na met, na qështu, mi kry do punë ka shpia, e vallohi unë po menoj ka e që jam i ri, e kur po dalë po lakmoj, po bli do tesha. Po menoj si në të ri. E po bohen ka i vjeta dy e s'pi veshi hiq, e edhe ti po ke vesh si i farë vokti, E pas ke bo të loshe pak edhe qenin, e s'di çka shkoft, ha. Ai, më malë. Po, ka më bo. Taksi.